Rikthehemi në vizionin e pasdites pas publicitetit për të vijuar me një tjetër insert. Ju e bëra me dijeshëm fillim të emisionin, ne do të kemi edhe fëmijët e pasdites ditën e sotme. Kemi pasur edhe ditën e hënë në një puntat vërtet speciale. Ata kanë folur për sa i përket një personi i cili bie, duhet të qeshim apo duhet të shkojmë dhe të kujdesemi për të. Kanë dhënë mendimet e tyre ditën e hënë, por do të kemi pyetje të reja ditën e sotme për fëmijët tanë. Për shembull, çfarë profesioni ka prindi? Na e thonë troç, se cili është profesioni. Janë dhe disa pyetje të tjera, të cilat do të vinë tani përgjigje nga fëmijët e vizionit pas ditës. Këto më shumë ti, mamën apo babën? Po, mami ka dashurinë e saj, babi ka dashurinë e ti. E ti. Andaj nuk mund ta bëj dot se të dy dua shumë. Po pse kështu? Nuk e di. Nuk mund t'i bëj dot një krahasim. Është e fortë për të dy. Është shumë e fortë të bëj një krahasim. Këto ti më shumë mamën apo babën? Ç'është kjo pyetje kështu? Pesit njëri, pesit tjetër. Do njërin më shumë se tjetërit tani. Të dy, s'kam përgjigje ti. Të dy se. Pse? Po të të dy më bëjnë... Më kam... Të bashkë më dhe atë më kam më duan shumë të dy se. Këto ti më shumë mamë apo babën? Të dy. Njërin. Të dy. Njërin. Nuk i ndaj do. Po do i ndash. Të dy se. Këto ti më shumë mamën apo babën? Të dy. Por një cik fare, një cik... Ah, dhe do një tjetër më shumë. Babin. Po vajzat në përgjithi babin të vajzat. Se kështë kanë rejta? A me këtë rejtë, një më rejtë! Po pëse? Që me ndohë ju unë? Me ndonë, okej. Ti me ndonë, ti do më shumë babin, nuk është që është e me ndonë. 1%, 1%. Nuk është që është e që me ndonë dhe thuet që gota duan më shumë babin. Se me ndonë shumë. Po pëse ti e ke me ndimin tonë? Mirë. E nga në gjithë e mbaj? Ti e mërëcër e bukur, i këtë gjithë atë mirë të pasur mendimin tëndë. Po dy, nuk e ndajdo. Do e ndash të një se zbë. Nuk e ndajdo. Do e ndash se zbë. Nuk e ndajdo. Të dy, i doa një soj. Qa ndjen ti për mamin? Mam të dashër, i gjithë me të, aja më ka bërë më... Më ka plokët, më bëndë drekë, shumë e mirë. Nuk mund të shpikar të dashër në mamin. Pse? Dashër, gjimon e ke aty, babi ka punë dhe në njërë ose mamin, gjithmon aty e ke. Mami e duas është mamin. Se më banë është, nuk e ti një formë tjetër? Më gatuan, më shërben, më bënd blok në dere, më ruan, më ushqen. Mami e duas më ka rritur dhe më ka është kujdeshur për mua. E duas është është kujdesur shumë për mua, më ka rritur. Po, mami është kujdesur për mua, më ka mbajtur 9 muaj në barkë. Po tjetër? Po, më plëcon të gjitha dëshirat. Mami në do se kujdesit për mua, më që në shkollë. Më... Do më thëmë... Rritë të kësë me mua. Po për babin, si e shpikon të dashurin për babin? Jo është të madhë se të mamin, se që nuk e dhëmë që... Të me thëmë ti, do më shumë mamin. E shë? E nëzore. E nëzore, ti do më shumë mamin. Ja, të më të. I do atë dy. Dhe më do ti të me se mamin, se kalli më shumë ka me mamin. Okej, zgjidhje perfekte. Se Baba ndo njerë mund të rritë gjusë minë ditës me të tërë, ose mami në rritë 24 orë vjeshtë me të tërë. Përveç shkollës, rritë nga 7 orë. E përveç gjumët. Babi kërësis ka punë që më do sigurisht, është, do më thënë, me i fort i shpizë. Se e të babi, no? Si e lek në shtëpi. Po kërësis të dhe dua se është babi. Si në të mime, ua. Babi pëse do? Këpësha i më do shumë edhe është kujdeshur gjithashtu për mua. Këtë një gjë, një kujdeshur për mua. Po, shumë, e një gjë. Da një gjë, ka një gjë. Shtetë mami, ka një gjë, shtetë babi. Ani, me mami kaluj më shumë ko, që mami rrimë shumë e mua. Edhe
babi nuk rri me mua, po do të thon nga orari në punë prandaj edhe vjen vonë. Edhe prandaj. Edhe babi më plotson gjitha dëshirat, më ka çuar në vende jashtë. Babi më plotson që të gjitha pekat e mia. Më kanë gjithë dëshirat, gjithë gjërat. Unë babi më duan nga që më kapi këtë dopë dhe më do shumë. Të kapi këtë dopë? Të këshu ka thonë babi që të kapi këtë dopë? Po. Me ndonë ti se të kapi këtë dopë? Më ka thonë. Qa punë të babi? Babi im është drejtori gazetës Mapo, gazetës Mapo. Gazetar se shkuan në gazetën e ti, analist. Kash. Babi ka kompaninë Albasharit, si pronë e ti, ka Albasharin. Po qa bon aty? Është përvaj makinash. Po qa bon babi? Këta di unë, di që ka, di vëm që ka një kompani. Babi ka, tani ka ndruar punë, po në fredin që qa e ka, që ato asë ka ndruar. Ja, e ka ndruar punë. Sa babi ne kam gazetarë edhe gazetarë të të smapë. Babi është menaxher te NBG-ja. E kuptoj shumë bukur. Çfarë punë bën mami? Mami drejtoreshe e burimeve njerëzore. Mami. Po, çfarë punë bën mami ti? Mama e Lisa Pusi. Është koordinatore. Mami më është pianist. Bie shumë mirë pianos. A ti ti bie pianos? Di unë ti bie pianos. Po, në tre pjesë. Mami është drejtoreshe burimeve njerëzore. Babi drejtori i përgjithshëm i policisë së Shqipërisë, pastaj mami shef e financave. Mami ne kam shtëpiake. Mami tim e kam pianiste në drejtoreshen e Lisot Artistike e Damjesja. Dhe rikthehemi pas këtij inserti të përgatitur të vizionit pasdites për fëmijët e vizionit pasdites, të cilët ju përgjigjen me kërcëri të gjitha pyetjeve që ne i bëmë dhe sigurisht ishin mjaft bukur dhe interesant. Ne do të mbyllim këtu emisionin për ditën e sotme. Mos harroni që nesër kemi një tjetër puntat speciale në vizionin e pasdites. Kemi një histori interesante dhe shumë personale dhe shumë të ndjerë, të cilën ju do e ndiqni vetëm nesër, dhe gjithashtu kemi disa rubrika që do të vinë të servira për ju nesër në ora 6:10 të pasdites me Anila Çelën. Deri atëherë, kalofshi bukur.